Plazhi Rana e Hedhun në shënqin të Lezhës është piketuar si plazhi me destinacionin më tërheqës turistik. Si në asë një plazh tjetër, në këtë pejsazh bregdeti Magjepës që të afron qetësi e bukuri thrall, rrin fare pran mali me gjelbrimin e pyjeve dhe deti me ujet e pastër dhe rërën kurative. Ata që zgjedhin pjesën fundore të shëngjinit kushtrihet pikrisht zona mbreslënëse e Ranës e Hedhur, janë pushues vendas, por dhe turist që vinë kryesisht nga Kosova, Malizi, Maqedonia dhe shtetet e tjera të Bashkimit Evropian. Vinë nga Kosova, jetojmë në Stokë, është dita e tretë që vim këtu, në përqenë plazha, është pastër, pra të syrë vim këtu. Vina nga Kosova, në përqenë shumë këtu, është një vend i bukur, për në konë Spanje, Turkia, mu këtu në përqenë ma shumë, se është vend i jonë. Me gjithë se vite me parë, ky bregdet ka qenë krejtësisht i panjohur për pushuesit dhe turistet Rana Hedhun, po përmush më së miri të gjitha pritshmëritë e atyre që kanë guxuar të udhtojnë drejt kësaj zone të cilën si të rriturit dhe më të rrit e konsiderojnë unikale dhe tepër tërheqëse për ta. Ne jemi nga Tirana, ky është viti 11 që vim këtu. Unë kam një djalë 14 vjeçar dhe kam prur që 4 vjeç. Dhe kur kemi ardhur para shumë vitesh, domethënë, kjo resort nuk ishte ndërtuar akoma, tash është bënë një mrekulli. Dhe është i pa konkurushëm në gjithë rajonin. Të pak të nënë që kam lëviz, si në Greqi, si në Spanjë, që edhe në Kroaci kemi qenë, por që ne nuk e ndrojmë shëngjinin me... Sepse janë tre komponentë rëndësishëm që i ka, që është deti, është rona, është dhe mali. Në asnjë vend tjetër nuk i gjenë të tre komponentë të lidhur me njëri tjetër. Më thënë është diçka fantastike që ka ndërtu Zoti me dorën e vetë. Rana Hedhur është i pa konkurushëm në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Për këtë ju garantoj. Plazhin e Ranës së Hedhur e kanë bërë më të frekuentuar për pushuesit investimet private që i po japin zhvillim turizmit elitar. Hoteli Prince Adriatic Resort më i madhi dhe më moderni në këtë bregdet ja ka shtuar hijeshin këtij plazhi. Në bregdetin e Ranës së Hedhur përkashi hotelit është vendosur dhe kulla e vrojtimit, ku specialistë të licencuar vështrojnë gjithë ditën me kujdes pushuesit që notojnë. Unë jam një vrojtues plazhi, jam i licencuar dhe i kualifikuar nga Federata Vrojtuesit e Plazhit dhe Shpëtimit në Ujë. Për momentin punoj tek Prince Adriatic Resort. Gjatë gjithë kohës bëjmë monitorimin e bregdetit për çdo lloj aksidenti që mund të ndodhë në zonën e pushuesve. Për këtë pjesë jemi qëndrojmë gjatë gjithë kohës në gatishmëri, sepse për një moment të caktuar mund të ndodhë ndonjë aksident. Krahas rritjes së cilësisë së shërbimit, sigurimi i jetës dhe eliminimi i çdo të papriture aksidentale për pushuesit është prioritet kryesor i punës së stafit drejtues të këtij hoteli. E konsideruar si një zonë unikale në rajon Rana Hedhur në Shëngjin, ka zgjuar interesin e një numri të madh pushuesish që sa vinë e po rriten nga dita në ditë.